Me të njëjtën monedh nuk është e duhur. Renesa është një vajzë shumë e bukur, ama ti meriton më shumë se aq. Vazhdo përpara, you are the king. Besa. Besa, faleminderit shumë për këtë mesazh, e vlerësoj nga ona jote shumë. Shumë respekt për ty, inshallah ta shton Zoti e je lumtur gjithmonë. Respekt. Lola! Respekt pa fund. Bravo. Respekt për mantilla të fort. Respekt për këtë spitalet e Kosovës. Mantilla të fort. Edhe Shqipnin. Edhe Shqipnin. Nga asociata e tërbi verbërve. Përshëndesim të Elisa. Pa, pa, spitalet një Kosovës. Përshëndesim të Elisa që në përgjë të përgjë të përgjë të përgjë të përgjë të Jeni shumë të mirë të gjithë, po Suada është më e mira. Laura nga Zvicra. Është më mira. Është më mira. Që ta dishni më Laura, kjo nuk është që kjo bolloku. Po Zvicra nga ime. Faleminderit shumë. Është jo kjo, vizitë. Po sa do të dëgjoj. Sa do të dëgjoj. Ju ka Zvicra. U, nu. Se keni shumë lek nga Zvicra. Se keni shumë lek nga Zvicra. O, nalë më bëllë. Bëllë, bëllë, kaloj, kaloj. Në lutëm, mos na dërgo, mo, mos na rësotë. Po, pjot, së përshkën me njo, se tu kanë gjitë kemi një vend. Jam zelot. Më qënë si dres, kështë? Piu. O, vazhdoni se na knoshat. Iliri, faleminderit. Po, o erdhin shmeki që tash ka qëllu me frizur më në fund. Veç vazhdoni se na knosh. Iliri, faleminderit. Bëm reklam, zoti. Bëm reklam. Frizeri jam adhurimi. Faleminderit Iliri. Amerita kujt tjetër. Ta zemrën Ilir. Amerita Zoad. Amerita Zoad është kjo. Ilir, përshëndes dhe una. Ilir, harroje Suadën. Edhe që të është në zonë. Iliri. Dini e ke blok. Iliri e ke blok të Suadën. Në zbitë e ala. O, zotë, nuk në. Iliri, dy së. Dy, Iliri? Jo, ma erët në bekini më me shumë. E këzoni. A thu që a ka? Emocionesko. Oj, që ula është qika. Lola të ndjeki dhe më mungon shumë. Besa! Lola të ndjeki dhe më mungon shumë vazhdo që si je. Je ma e mja, të donë shumë Besa. Të donë edhe mami shumë ty. Të ka jetë, të ka gjithë qka. No.
Kishe vetëm vazhdo zemre, shumë e mirë, vetëm e gëzoni, po ta prish pak tripin, pak shaka, jeni shumë të fortë. Taulant, Taulant, të përshëndes shumë, jam vetëm Taulant. Faleminderit. S'kam nevojë për një tjetër, jam vetëm dhe jam e Zoja. Taulant, jeni shumë i mirë. Kapsa ka helpu. Bravo, respect. Shini dhëm pira më bërë. Respect, jo dhe pak shako. Me nga cmoka pak me lezat. Ta u lam respect. Mesajt tjetër. Mesajt tjetër zhëri nesa, me ndoj. Mos, nga në shumë mesajt, në do kush. Fatë mi i spas, nga nuk po duke. Unë me ndoj që... Në kanarja dy pora, i qui. I qui dhërata. Fatmir! Lash Fatmir! E di. A të me të bëha kafe tashë, që do? Bëha Fatmir. Pej tashë. A Fatmir, shumë ma pas ke friken se unë ki nominu e jam ma e forta. Mos ki thënë se jam ma e forta e ma ki friken atëherë. Nuk kish ka me lypa t'ju shpi, unë jam jafë që jam ma e forta se t'in shpi, ha ha ha. Përta është atë kej përgjyshe. Na gjie, të unë dhe dy pekun, po ki kujdes lekun. Mosu ka me Fatmir Tucin, unë nuk të nguci, pa pa me nguci, ta baj puqi puqi. Respekte, na gjie. Na gjie, qaj, atë të morë i matë një. Na gjie, të unë dhe dy pekun, të unë dhe me stipë në afrishtregun. E malë, na gjie. Jem pa na gjie, dhe më ta palu? Ja, e di se ku ka më bëja, i më bët tjetër, se ka qënë qush bra. Respekte. Respekt për Nagjia, respekt. Nagjia, respekt, Nagjia. Kavu Kastile. Për Kishe! Dyrë, dyrë, dyrë! Dyrë, dyrë, dyrë! Dyrë, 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 dyrë! Ma dhe që jam rëmë i sholla sështë. Ja, Nagjia! Kishe veç vazhdo se mirë i inshallah finale, për krejt banor të shpia pa Greku në Shkot. Përshëndes shumë, Nagjia, falemdes shumë. Bravo, Nagjia! Edhe Greku në Shkot. Kishe veç vazhdo se e mami inshallah finale. Me 70% finale. Kjo është një me të tonë ose pa të tonë nuk është këtë. Po e zonë. Po po lezonë të tjetra është du. Ha? Me që të lezu. E krymë, në bon, lezu. A lezu, e lezu. Tërgo mos respekt. A ta lezu edhe jërë? Po po, jëmë shumë më lezu. Kishe veç vazhdo se mirë je inshallah finale, për kretë banor të Greku. Falemderit shumë na gjie. Shumë falemderit. Adorim! Adorim! Kiqa dhe adorim! Mi me një adorim! Sua të iki! Dora! Edhe ti dy një, mu? Besa, apo besa? Besa. Adorim, jeni një djallë me plët vlera, lëmë familja për ty, jedim se ki për që... Njëti e shë, njëti. E ka që dyherë, ka dalë tash. Okej, besë, për të ma petë falimderit, ta o zemën, respekt për ti. Shumë respekt. Për gjithë njerëzit ishte mesajë që u ledua pak më përpara, që ta kuptoj. Dyherë ka mujtë mesur. Po, dyherë, i njëti mesajë. A petë falimderit besë. Falimderit, triherë për stëmë falimderit. Besa, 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 besa. I njëti mesajë. A zënë është e ka kapë shumë gëbim një. Se dësë. Jo, përse përse. Së bojnë të hime produksion. Dyherë. Së po banë. Exoni! Që këta shohë, sa në shrijet për dukeve. Bosh! Ojgëzë. Romario.
Përshëndetje Egzon, të ndjekim çdo ditë orën fitore jema e mirë, të përshëndesim jo Romario, Griselt, Sedia, Italia. Shumë faleminderit Romario. Italia. Ëmbëlshtet edhe javën e kaluar me mesazhe vazhdoni. Shumë faleminderit për ju që na përkroni. Respekt. Me orë për Italis, më s'pitë shumë Suadës e Lolës, më më shumë mu që kja dhe shush. Italia, e më rështë. Italia. I jetë e më. Jo, penis nga për jamrejt që këtë banon Itali. Shumë respekt për ty, Romario. Bravo, fajmë dhe shumë. I Itali. Italia, së shumë në të ilë. Ta në e zvipër. Asë që bëja, asë sova, asë është e joti, asë të përbashkët. Rinesa. Rrejnë shublaka, bre. A da me dhejnë, bre. Njërë për po, njërë për nopë, për Rinesën. Përshëndetje, Rinesa. Adhërim, nuk di që ka bëtë me ty edhe adhërimin. Adhërim edhe Greku, jam personat më të drejtë të shpisë. Rinesa Fatmiri ka lloj me ty për herë të parë. Unë Fatmir nuk besoj. Unë du me ta bëtë një pytje Fatmir, pëse nuk të pëlqen adhërimi edhe që ka ka të keqë. Adhërim, Rinesa du me ju po derim finale, përshëndit tje shumë. Tina nga Suedia, faleminderit shumë. A kam thënë se më ka bo, thot një pyetje, a kam thënë ai herë se nuk pëlqen adhurimi, a kam thënë ai herë adhurimi se s'pëlqen? Po, a ke thonë. Se di, mu s'm ke thonë. Po, po, a ke thonë, e thonë. Ma kam thënë ty? Po. A ke falë da ma, mos falë të ro. Faleminderit që më ka bërë me amendë të spërë. Zbëj vështërësi, unë ty, s'kam zëjtë. Po s'kem të më bërë, po s'kam zëjtë, po s'kam zëjtë, po s'kam zëjtë. Përgjigjët vetë. Faleminderit ti, Nashtë. E falenderova. Përgjështosh me këtë të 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 E prisë. Ullu, ullu, ullu. Përru, ja i spetone. Se për e njëjtë. Shhh. Ju lutëm shumë. Shuni. Tja mërë. Shhh. Për shëndi... A, cupa. Shifëm një kafe për 10 minuta. Ledzoj, ledzoj. Shihemi për një kafe për 10 minuta. Sa herë largohem nga puna, më vjen të të shkrua një mesaj, pas ta i kuptoj që jeti brënda. Unë mendoj për ty çdo ditë. Dhe shkrua një mesaj, pas ta i kuptoj që jeti brënda. Unë mendoj për ty çdo ditë dhe nuk e di sa krenare jam për personin që je. Tani jemi të gjithë këtu në shtëpi, së bashku, duke të parë ty. Unë Klajdi, Gjan dhe Dandi. E pash që e lënduar dhe kjo është më e forta. Se ti si në shtëpi e ke vendosër të gjithë vetën tënë dhe për të bërë të gjitha gjërat dhe përfundon duke e lënduar edhe ti kujdes të luta. Ti e kështu plotjet, ke një buzëqeshje për të gjithë pavarësisht vështirësit dhe vazhdojnë të busqeshur sepse zbulon se kush janë njerëzit e këqij dhe të ofron me ata që janë të mirë në zemë, sepse do t'i shikosh për te paraqitjes. Përshëndetini të gjithë shoqërinë aty, përshëndetje jetë. Gjana, të përshëndesim. Jeta ime jeni ju, Gjan, David e Klajdi, Gjoana. Mami këtu do rri për ju. 7 muaj, 8, dhe ju e dini. Ju kam... Ju kam zemur, ju kam shpirë. Ta du momin shumë. Kam zemur. E kuptoni si më thërët goce, po jo jetë. E kuptoni, po 8 muaj shumë në kote. Ju betohem që e prisja, ju betohem. A o qika, po gjona. Gomo! Përshëndesim Gjana. O, në fëtoni kur dolim në minim mërse. Sera, Alesh, kërë kur s'kam atë gupë, nësë si e të folë për mu. Shapat ki. Që në regu. Fatmiri! Shumë Fatmiri. Pa i djani këto rrëtë rrëtë. Pa
Përshëndetje banor, jurën fitore më të mirë, po më shumë Fatmir, këngëtar mirëditor. Mos u nervozoni me kiçen sepse e bën të nxjerrë nga vetë. Ju duam shumë nga çati. Bravo. Shege Puçi, respekto. Shumë faleminderit. Ta vazhdojmë. O Shege, faleminderit shumë Shega. Që më përmendë. E di që jam e rëndësishme, e di këtë, faleminderit shumë. Respekto Shege, shumë faleminderit. Shege, jo Shega. Shege thosh. Dushe lege në një portë, dale, dale. Dushe lege në një portë, moj dale, dale. Kërkojnë djes, më doli pa dashë, më këte e bra kastile. Ku shu shatë në fëtë? Ka vëmpira. Shke në vëmë i bi, shë ku jam, shë rëmë i kërë. Ka vëmpira. E kush nuk të ngollat, e kush nuk të ngollat, e kush nuk të ngollat, e zdisht ka lëp në horë dhe njëc majhë. Kime në gjatë asat? O, e këzë shkële aftyrën dhe? Loli, s'ka me tjetë veç në të ngollat. Shkokolla, shkokolla! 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 Përshëndetje dhe, o, për të shumë përshëndetje dhe fitor për ty Vlora nga Astriti dhe Arminia, përshëndetje dhe për adhërimi dhe të gjithë të tjetë aty, për ju të dy jeni të veçanta të atyre. Ju duha pa funda vlerë dhe Astriti një gjithë shka për neve. Respekt Gjermania. Avni Astrit, më, jo përshëndesëm. Për Izahe dhe Peja. Nuk flina si ka dhe mpina. A vlerë du shumë edhe Astrit. Edhe shola e tu ma mojtë snopin. A vlerë respekt e dhe shes një janë nuk u për. As një herë. Ua, ju dua, e dua, ju dua. Që kjo është Avni, ha? Avni, e, Astriti. E, Avni, më të mangut sni. Se kjo është një i martum, e kjo është cingë. Dë shok të mi, respekt. A që jepi këso atë të djali? Jo, jo, se a jepi ku kjo shok të mi. A të folëm të këta? A gja folëm sotë? Kjo jepi shor, Avnija? Avnija është i martum. Astrit jepi shor? Po, Astrit. A ma prezentoj, o prezentoj. Ma ka me ndërë, nga. Jo, jam ndërës, nga ka. Astrit, Avnija, respekt, lasni. Ju du, respekt! Pakon! E, për shë ka një të nga foti, Astriti, hikëre! Do dali foto së atës dhe mi që më shra fetë e vdhore. A një atë? Aktor është edhe... Kisë e qa për lezëtove. Jo, po prez dali një foto së... Kaluj me drilon vogën. Shumë mirë që ta respektoj i ero vlorë për respektit. E, majnë e kanë sot dhe kemi klient. O Astriti, më dajta Astriti më broqen mes. Ja, s'përqen, nuk përqen Astriti. Avni, hajde në hotel të presës. Avni, hajde panur këshu. Hajde këtë në hotel të presës. Pa dureme me këtë. Se panur s'ko vatë, e s'ko përshën. Ja, asi. Në hotel le të vinë. Dë shaka, bebe shaka. Hajde në hotel. Hajde një në hotel të presës. Avni, hajde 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 në hotel të presës. A ju thosh klient sona jo? A ju thosh? Klient. Greku! Thank you!
Kur do vije? Jo, jo, lutu më smarë, sa të shakë më të po. Ja, me e lektorë. Shikyu që një bërë, në me e lektorë. Unë e kumar një. Përshëndetje. Një përshëndetje speciale shkon për Dinin nga Bekim Italia, edhe Bega. Edhe shtarë që ka dhënë gojë arisht, edhe Bega ka dhënë, sot jemi në atje kur sjeti këtë